Më 13 korrik 2021, në kontenierët e firmës Alba Exotic Fruit të biznesmenit misterios Eduard Dauti, u gjetën 11.6 kg kokainë, më 23 korrik u gjetën 6.5 kg, ndërsa më 29 korrik u gjetën edhe 7.25 kg të tjera. Deri tani, është prangosur Barion Gumeni nga Progonati, menaxheri firmës Alba Exotic Fruit, kushëri i pari nusës së një drejtuesi të lartë në Shqip, ndërsa pronari Eduard Dauti, vëlla nga nëna me menaxherin, është në Francë tek rezidenca prej nga komandon ngarkesat e bananeve. Paçka se brenda muajit korrik 2021 janë kapur 3 ngarkesa kokainë në kontenierët e bananeve. Është absurde që firma e trafikantit Eduard Dauti vazhdon biznesin distributor brenda ish kombinatit tekstil Tiranë, madje duke shtuar edhe 500 metër katror objekte dhënë nga Ministria e Ekonomisë Financave me qira 1 euro. Ky është rasti i tretë brenda muajit korrik që kapet kokainë në kontenierët e bananeve të sjella në portin e Durrësit nga Eduard Dauti, por ka edhe raste të tjera kur është kapur e lejuar, ndërsa policia dhe prokuroria e kanë nxjerrë të pastër biznesmenin. Në datën 28 shtator 2019, në kontenierët e kompanisë Alba Exotic Group, DEA dhe policia greke zbuluan 137 kg kokainë të fshehur brenda bananeve, të cilën po e priste në Durrës Gentian Malindi, ortak i punëve të pista e lidhjeve familjare me trafikantin Eduard Dauti, por edhe me presidentin Ilir Meta. Por brenda ditës kur u kap ngarkesa 137 kg, shefat politik për cilët punonin nxorën të fliste në ekranin e TV Sandrit me intervistë speciale, ku përsëriti 8 herë se nuk kishte lidhje me kokainën, nuk njihte asnjë politikan në Shqipëri, dhe se mafia i kishte vjedhur çelësa e vula të kontenierit dhe kishte futur kokainën në banane. Pas kësaj alibie, policia dhe prokuroria pushuan hetimin për Eduard Dautin dhe lanë të lirë të trafikonte kokainë brenda bananeve që sillte nga Ekuadori, deri në datat 13, 23 dhe 29 korrik 2021, kur përsëri DEA amerikane zbuloi kokainë në kontenierët e firmës Alba Exotic Fruit. Është detyrim i SPAK të tetoj rastësinë që edhe në këtë rast, trafikanti Eduard Dauti ka shpëtuar prangosjes duke ikur nga Shqipëria, një ditë pas konstatimit të kokainës dhe dy ditë para hapjes së kontenierit. Në marrëveshje me shefat të politikës për cilët punon, ai la si bedel pranga zhvëllajin e tij nga nëna e menaxherit firmës Alba Exotic Group, Barion Gumeni, për të cilin janë bërë gati letrat për ta liruar, duke nxjerr pas një lidhje me kokainën. Mirpo Eduard Dauti i bananeve, një ish emigrant i prangosur e përzën nga Italia për trafiqe, nuk është i njohur vetëm për kokainën, por edhe për trafikim në Shqipëri të makinave luksoze të vjedhura e përdorura në ngjarje kriminale në Itali gjatë viteve 2000-2007. Një nga këto makina e markës Audi i është kapur më 7 prill 2007 në Tiranë duke përdorur me dokumente pronësie targa shqiptare false. Dhe pas arrestimit, i është sekuestruar me vendim numër 1365 datë 28 janar 2008 të prokurorisë Tiranë. Çuditërisht, Eduard Dauti është liruar nga policia ndërsa vendimi i prokurorisë është lënë në fuqi me vendim penal numër 895 datë 11 nëntor 2013 të gjykatës Tiranë, me vendim numër 216 datë 3 mars 2014 të apelit dhe me vendim numër 765 datë 15 maj 2014 të gjykatës së lartë. Edhe tre prova krimi. 1. Në datën 21 nëntor 2018, në aksin Librasht Prenjas, policia ka kapur 8 persona që transportonin 570 kg kanabis e 2.5 kg kokainë me destinacion Greqinë nëpërmjet Korçës, ku si për rastësi. Furgoni me targ AA356NA rezultoi në pronësi të një biznesmeni po me mbiemrin Dauti, kushëri i bosit të drogës në banane. 2. Në datën 29 janar 2019, kompania Alba Exotic Group e Eduard Dautit u kap në doganën Durrës nga policia dhe AKU me 41.7 ton banane të kalbura të importuara nga Costa Rica, porositur për prodhim lëngjesh nga fabrika Birra Tirana me drejtor Luan Bregasin. 3. Në polici e prokurori, është e bllokuar dhe një dosje me prova audio-video që ka dorëzuar shish me regjistrime në mjediset e pub tabu në Tiranë, pronë e trafikantit Eduard Dauti. Mirpo ky trafikant po lihet i lirë, madje që shpreh 13 dhjetorit 2011 me biznes importi bananesh, ushtruar me certifikat sigurie nga policia, dogana e policia kufitare detare. Është detyrë SPAK tetoj e zbuloj se cilët janë politikani i lartë dhe oligarku që përdorin dhe shpëtojnë trafikantin Eduard Dauti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.